Ju përshëndes të gjithve. Më bëhet zemra e marrë që shikoj gjithë këtë kallaballok këtu, si asnjëherë për 35 vjet që unë kam dalë në për protesta. Kam dalë në protesta si ish minator. Unë Kanishino kam 35 vjet që jam çvarrisur në të shesh. Këtu dhe ju bëj një thirrje në 90-ën. Ne kur bërëm protestat, na erdhën prindrit tanë, na mbështetën dhe sonde nga ky podium, nga kjo pjesëmarrje ju bëj thirrje prindrit e të gjithë këtyre të rinjve të vinë t'ju bashkohen fëmijëve, mos i lënë fëmijët vetëm. Të gjajti kush që ju thotë zotëri, ata janë flajtësirat e kombit tonë, janë njerëzit më të ndyrë që na kanë qeverit. Na kanë vjedhur dhe po na vjedhin, sepse dhe pushën e Çajupit po na e marrin, e kanë marrë me Shqipja 1 euro, gjithë Shqipërinë, prandaj ne jemi të bashkuar dhe nuk do ta lëmë Shqipërinë ta bëjnë copa, si që bëjnë zullumtarët tanë. Falenderit, nesër më shumë, nesër më shumë, nesër më shumë, nesër më shumë. Really? A kam ishte në gjo? Mirë si u gjeda gjillëve, unë nga rjollë i Filipojsh. Qandu, lava të rritë të këtë dhullë dhe në fund. Friken e kene largu në rëllorë, pa ne në nëmë gjithë. Qandu, lava të rritë shanku. Pa Shqipëria është e shqiptarve, e jo të rëndarve. Por, tash i kriminellat e Enverit, e Salibëris, e Tedi Rams, po na qënë letër në për shtëpia, duhet me shku nesër më paraqit dhe për tega, me na fut në burg. Unë kam ikë, në latë kam ikë jashtë shtetit. Si nuk e qete, nuk e bane ditë burg. Shqipëri po bëjnë burg për ditë. Shqipëria meriton një gjatë tjetër, se në Europian, qishtë në letër. Po në burg shkojnë 3 milionat, jo njës të të rejnë. Toka rëllorve, ashtë e rëllorve, e nuk është e bashkimurës. Ramon burg, Berisha burg, Ramon burg, Berisha burg, Ramon burg, Berisha burg, Ramon burg, Berisha burg. Pas që prinë sot i morjone tjetër. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar qytetarë, kolegë, student dhe përfaqësues të medias. Sot nuk kemi ardhur këtu për të lexuar statistika, por për të bërë një ballafaqim. Kemi ardhur të përballim propagandën e zyrave të shtrenjta me realitetin e vështirë të rrugëve tona. Sa herë që ne ngrem zërin, kjo qeveri na drejton pyetje të qëllimshme për të na zvogluar kauzën tonë. Le t'u japim sot përgjigjet që ata meritojnë. Pyetja e parë që kemi dëgjuar në për intervistat e tyre, pse protestoni? Kjo është thjesht një lëvizje për klikime dhe audiencë digjitale. Përgjigja jonë nga ky shesh është e prerë. Ky investim i dinjitetit tonë në rrugë nuk është për klikime. Kjo është revolta organike e një populli që i është thyer kontrata shoqërore. Nuk jemi këtu për ekranet tuaja. Jemi këtu sepse durimi ynë ka degraduar në nënshtrim total. Ata na pyesin, pse
ankoheni për zvërnecin dhe mjedisin kur ne po sjellim investor strategjik? Përgjigja është fare e thjeshtë. Për cilat elita egzotike po projektohet ky betonizim i cili shkatron natyrën tonë? Ndërkohë që qytetari i thjesht përballet me minimumin jetik. Apo mbrojtja e ekosistemit dhe dinjitetit njerëzor nuk hyn fare në kalkulimet e investorëve strategjik. Dhe ja ku vjen tallja më e madhe e kryeministrit që guxon dhe na pyet pse protestoni dhe prishni imazhin e turizmit. Përgjigja jon nga ky shesh është një klip mbijetese. Zoti kryeministër, ne po vdesim si popull. Dhe ti na flet për turizëm, ne po humbim rinim, po na sprasin shtëpitë dhe po na shkatërrohet mjedisi. Ndërsa ti shqetësohesh për hotelet e klientëve të tu? Ky nuk është turizëm, ky është pastrimi i fasadës mbi rrënojat e jetës tonë. Në ekranet tona na pyesin çdo ditë, a nuk po i bëjmë ne shëndetësim falas dhe Shqipërinë europiane? E jani dhe shikoni Rama Burg Berisha Burg, Rama Burg Berisha Burg. E jani dhe shikoni përgjigjen në dyert e spitaleve. Statistikat tuaja të suksesit imagjinar përplasen me shifrat alarmante të vdekshmërisë dhe arresën e shëndetit mendor. Flitet për integrim, por aq quhet ky integrim kur pensionistët tanë, pasi kontribuan një jetë, sot duhet zgjedhin midis bukës së gojës dhe medikamenteve bazë? Ky është realiteti juaj. Rama Burg Berisha Burg, Rama Burg Berisha Burg. Dhe pyetja që na them më shumë si student. Pse ikni? Pse nuk ndërtoni të ardhmen këtu ku kemi hapur vende pune? Sot po va japim përgjigjen hapur, sepse i keni kthyer universitetet në korporata ku ne paguajmë thjesht biletën e mërkimit. Ju na pyesni pse ikim, sepse një student përballet me paradoksin absurd. Ditën mbron tezën e diplomës dhe natën mbron bijetesën në punë të pasigurta, thjesht për të paguar gjërat tuaja absurde. Rama Burg Berisha Burg, Rama Burg Berisha Burg. Ju na pyesni pse zbrazen auditorët, sepse nepotizmi juaj ka zvendësuar meritën. Emigrimi i rinis nuk është më një lëvizje demografike, është një tëpim i dhimbshëm strukturor. Asnjë çift i ri nuk projekton do të ardhmen këtu pa u zhytur në borxhe ose pa pasur një mik në pushtetin tuaj. Rama Burg Berisha Burg. Të nderuar qeveritarë, ju e keni bërë pyetjen tuaj. Ky është realiteti ynë. Këto fjalë që po them sot nuk janë thjesht të mijat. Ky fjalim nuk më takon mua. Ky fjalim u takon të gjithë shqiptarëve që nuk munden apo nuk guxojnë të flasin. Ky fjalim i takon familjes time, prindërve të mi dhe çdo prindi në Shqipëri që sakrifikojnë gjithçka për fëmijët e tij. Kur institucionet dështojnë, rruga mbetet hapësira e vetme e demokracisë direkte. Ky nuk është një spektakël televiziv për argëtimin tuaj. Ne nuk do të rrihemi derisa llogaridhënia të jetë ligj dhe dinjiteti njerëzor të jetë prioriteti absolut. Ju faleminderit. Rama Burg Berisha Burg. Rama Burg Patjetër dhe Belinda, bashkë me të gjithë. Sot kryeministri tha zgjoni nga ky erm. Në fakt ne duhet i themi kryeministrit që të zgjohet nga ky erm i bjen ta bëj ai dhe jo ne. Ne jemi zgjuar, e kemi thyer frikën. Ndaj dorëheqje, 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 dorëheqje. Po them diçka në anglisht, e thënë në një nga parullat e mrekullueshme që vinë rrotull qeshit. We decided to stay and remove you instead. So be a man once and resign.
kemi vendosur të rim në këtë shesh dhe të heqim ty, ndaj bëu burr një herë e jep dorëheqjen. Dorëheqje, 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 dorëheqje. Përshëndetje, unë jam nga Përqiza dhe jam emigrant në Gjermani nga 35 vite. Protestoj sot për veten, për njerëzit familjes, veçanërisht për nënën time 85 vjeçare që nuk merr dot pjesë në të protest kaq të bukur e madhështore. Kisha 3 pika. Para 3 vitesh protestova i vetëm para zyret Partisë Demokratike, më falni të gjithë të PD-s, por nuk e kam me PD-n, e kisha me Sali Berishën, edhe pasi më kërcënuan e u detyrova të iki. Tani i them Berishës, të lutem. Berisha, të lutem, jep dorëheqjen si kryetari i PD-s. I këti pari që të të ndjekë edhe tjetri. Nëse don me të vërtet këtë protest, nëse don me të vërtet që Shqipëria të bëhet mirë, i këti pari, edhe pastaj do ikë edhe ky tjetri. Tani kisha edhe një diçka tjetër. Po flasi qik për gjithë emigrantët që kemi një të njetë, kemi një të thale, na merë malli për familjen, për vendlindjen, merë malli për qafin e bullit, bulgjis, edhe doja të them, ne jemi fajtorë për shumë gjëra, edhe neve. Mirë që lam vendin tonë, por i kemi mësuar njerëzit këtu, duke si e lek për energji, për buk, për medikamente, ilaçe, po njerëzit vlezit ton, motrat tona, prindrit, më shumë shkojnë kafe, e rrinë kafe, nuk vinë këtu të marrin pjesë këtë protest bukur. Daj, lërë një kafe të dashur vlezër e motra, lërë një kafe, se ne duam të kthehemi një ditë, kthehemi vendin ton, ne duam që të kthehemi dhe të jetojmë këtu, nuk do të qëndrojmë gjithmonë, gjithë jetën në Gjermani, nuk është në jetë pa leça atje. Duan të ndërtojmë Shqipërinë më mirë se atje. Rama në burg, Berisha në burg. Rama në burg, Berisha në burg. Rama në burg, Berisha në burg. Tani edhe një pikë tretë kam, e kisha me të drejtën për gjithë ambasadorët që janë këtu në Shqipërinë, Tiranë, për gjithë ambasadorët të vendeve demokratike. Sidomos edhe i Bashkimit Evropian, ambasadori, kisha shumë dëshirë që ata të vinin, menin pjesë këtu, jo si protestues, po të menin si përshkues, të shikonin njerëzit tu çfarë hallësh, ti dëgjonin nga afër, jo vetëm me prononcime në për mediat e shitura e dera të qeverisë, të Edi Ramës apo të Berishës. Ndaj, kisha një ftesë për ata, të gjithë ambasadorët, jeni të ftuar të merrni pjesë këtu. Ne do hapim rrugën ashtu si që ne hapët rrugën ju për në Europë, 35 vite, edhe po prisni që ne të vim atje, po kryeministrat tonë nuk din t'i ngasin, të majnë timonin. Vetëm po të kapën për as timonit, ata nuk e lëshojnë më. Ndaj, do hapim një korridor këtu për gjithë ambasadorët, vinë apo nuk vinë. Ata ambasadorët që na duan, ato do marrin pjesë tu. Ftojmë ambasadorët. Dyshesh ka kthyer dëshirën për të kthyer në atë. Kjo është arritja më e madhe e këtij sheshit. Është koha të kthejmë emigrantët në Shqipëri, të kthejmë shpresën. Vazhdojmë të flasim pikërisht me qytetarë të ardhur nga larg dhe nga diaspora, dhe nga Shqipëria, dhe nga gjithë zonat e Shqipërisë. Le të dëgjojmë zotërinë.
Jam Mjeri Sideri, vi nga Korça e dijes, e kulturës, e pushkës dhe e penës. Faleminderit popullim, Rama Qyryku e zboj popullin shqiptar. Dhe mendoj se mund të ashiste Shqipërinë të vendes të deshte. Po ja ku është popullin shqiptar, ja ardhura në matë planetit, ja ku jemi të gjithë. Dita e popullit. Kjo klasë politike shkatëroi shoqërinë shqiptare, e ktheu në patronazisëm, në servil e kokullut, i largoi taftët, largoi krenarët, adhetarët, ja ku jeni të rumblon sot për treguar vendin, edhe Ramës, edhe Berishës. Ashe Berishës, ashe Leonelis, ashe Spiropalit, ashe Balukut, ashe Dolan Balës, që u shërë që qeshëri. Eshe dhe jona Shqipëria, që kemi eruar të qeshim. Këta në ndanë në tanët dhe në kundërshtarë, në të përjashtuar. Shqipëria është të gjithve. Unë ka marrë tu, Shqipëria shqiptarve, ka marrë tu për një Shqipëri ndryshe, për një Shqipëri të lirë, për një Shqipëri për që se cili t'jetoj me dignitet, për që se cili t'jet krenar, për një Shqipëri me shet ligjor, me barazi para ligjit, për një Shqipëri me administrat, të aftë me meritokraci të punësuar, edhe dy fjallë për investimet strategjike. Nuk ndonë asë në Ruanda, që të marrës taksa nga populli varfër t'ja për oligarkut. Rama është do ku, pash me Balukun, pash me Balën, pash me Spiropali, pash me të tërë. Një qytetari zakonshëm në Shqipëri, me zili tritat, ujnë, apo rrugën, kurse Rama është pas strategjik atë, dhe me para tuaj o popullim, ja bën të falas, nuk është parë që kundi. Pranda duhet qërojnë tërë këta, të shduket komplet kjo klasë politike. Një Shqipëri e re të lindë, një Shqipëri për të gjithë krenarë. Faleminderit popullim, rafshit të të gju. Rama i Berishaj. Ati Rama të thtar, jep të heqet sa më par. Ati Rama të thtar, jep të heqet sa më par. Ati Rama të thtar, jep të heqet sa më par. Rama mbur, Berisha mbur, Rama mbur, Berisha mbur, Rama mbur, Berisha mbur. O sa mirë me qenë shqiptar sa të jemi.